kam qenë atë natë në Zyri, domethënë në atë të bim, ishte era e parë që e kam dëgju, por unë jam prej atyre njerëzve që mendoj që njerëzve të gjallë nuk duhet t'i këndohen, nuk duhet domethënë t'i kushtojmë këngë. Natyrisht që unë nuk e gjykoj Edona Llalloshin që e ka bërë një tekst, një këngë të tillë, unë e vlerësoj jashtëzakonisht shumë punën që Edona Llalloshin ndër vite ka bërë si një artiste, që unë e çmoj shumë, dhe unë nuk mendoj që duhet të gjykohet në atë mënyrë siç po bëhet, mendoj që është tejet e sforcuar, është tendencioze, prandaj edhe nuk kam se çka shtoj më shumë. Mendoj që veprën, punën e disa vjeçare të Edona Llalloshit nuk mund ta zbeh askush, as nuk mund ta godas askush.